أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد، وانتشت روحي وصار الدمع يجري، يا إلهي خذ بقلبي للرشاد. نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، فإن أصدق الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. لابدي فلم دريم جوقي تقربة الله جل جلاله صلواتت سلامت برشنديت يتونمت مرادمت برزامرتا يدري تقدي أدستنائي محمد صلى الله عليه وسلم كريس اسمت داشت الله جل جلاله فمينس تي تباستر شغبت تي بس نقدر جذبة تولة تسيلة ديكن وروبنا تي ديري نديتا نجوكيمي لزر بسمتار Jepra shkojnë një javë që e përcollëm muajin e Ramazanit dhe tani jemi në muajin e Shevalit. Pa dyshim se besimtarët në Ramazan i kanë pregatit zemrat, i kanë qetsu zemrat e tyre me ibadet dhe me adhurim, edhe mendoj dhe shpresoj se tani pas Ramazanit zemrat i kemi më të buta, zemrat i kemi më të përqendruara që ti marrim fjalë të Allahut xhalla xhelaluhu dhe të Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Sot me lejen Allahut xhalla xhelaluhu do të jemi me një hadith pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, apo thonë ndryshe me njërën prej porosive të mëdha të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, të cilën na e transmeton Ebu Hurajra radhiyallahu anhu, njëri prej sahabëve, shokët pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, apo dhe transmetuesi, njëri prej transmetuesve më të mëdhenj të haditheve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Na transmeton Abu Huraira radhiyallahu anhu se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ju kishte thënë sahabëve të tij një ditë prej ditëve: Men ya'khudhu anni haula'i al-kalimat, kush po i merr nga unë këto fjalë? Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam pra i dërgohet sahabët e tij t'u jep disa fjalë në mënyrë pyetëse dhe i thotë: kush po i merr nga unë këto fjalë? Fe ya'malu bihinna aw yu'allimu man ya'malu bihinna, që të punon me to, pra ti merr këto fjalë, të punon me to dhe t'u mëson atyre njerëzve të cilët punojnë me to. Andaj, e lusë Allahu xhalla xhelaluhu që ne të jemi prej atyre të cilët i marrim këto fjalë edhe punojmë me to dhe u mësojmë njerëzve të tjerë të cilët dojnë dhe punojnë me to. Andaj, Ebu Hurajra radiallahu anhu i thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam: fa kultu ana ya rasulullah, pra Ebu Hurajra ishte prezent në këtë rast dhe i thot: unë ai dërguari i Allahut, unë duhet t'i marr ato fjalë të cilat ti don t'i thon, ti don të thuash dikujt. Dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i thot Ebu Hurajra radhiyallahu anhu: fa akhadha bi yadi, më mor për dorë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, fa adda khamsan wa qala,
من نمرية بأس جرى أذمثا لتانيان أتوه بأس جرى أتوه بأس برسيدة بيغمبيري صلى الله عليه وسلم تتسيلا دوكت سي بيغمبيري صلى الله عليه وسلم يكا نمرون كيشتا تدورس شتيمان من أبو هريرة رضي الله عنه Pra kështu thënë komentatorë të hadithëve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam se pejgamberi alaihi salatu wasallam ia numëroi 5 gjëra që dora i ka 5 gishta dhe secilin prej saj të mundohemi ta marrim në mend e që janë shumë të rëndësishme për secilin besimtar, qase janë prej çështjeve të cilat pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në mënyrë pak më të çuditshme i tha pejgamberi, i tha sahabëve të tij, se kush po don me i marr këto fjalë? Kush është në gjendje gatishmërie që t'i merë këto fjalë dhe të punon me to dhe t'u amëson njerëzve tjerë që ata të punojnë me to. Dhe Ebu Hurera radiallahu anhu, i cili ishte prej sahabëve që ishte shumë i kujdesshëm që gjithmonë në vazhdimësi të amëson të fjallën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. E i cili është prej transmetuesve më të mëdhenj të haditheve, të fjalëve dhe të veprave të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Andaj të parën të cilën pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ia thot Ebu Hurejrës me këtë rast, i thot ittaqil maharim takun a'bad an-nas. Porosia e parë të cilën e pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ia thot Ebu Hurejrës është kjo, ittaqi al-maharim. Takun a'bad an-nas, ruju harameve, bëhesh njeriu më i adhurimtar apo adhuruesi më i madh. Ibadetxhia më i madh. Porosia e parë e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam për Abu Hurairën radhiyallahu anhu është që të ruhesh haramit. Ittaqi al-maharim, ruaju harameve. Ruaj me ndalesave, bëhesh a'bad an-nas, njeriu adhuruesi më i madh, njeriu adhurimtari më i madh që i bën adhurim Allahu xhalla xhelaluhu, apo thon ndryshe kështu më popullore, ibadetxhia më i madh. Po si kështu? Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam po i thotë që të ruhesh prej haramit, prej ndalesave, kemi u bo i badetgjia ma i madhë. Dhe nuk me i thot që në që se bën filan i badetin dhe vazhdon dhe të bësh filan i badetin apo i badetin caktuara që ti të bësh adhuruse apo i badetgjia ma i madhë. Adhurimtari ma i madhë. Mirë po bëjë thot të lash haramet. Pse vlasë më ndërru? Ulemat dhe djetarët e hadithin thëjnë në këtë rast se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ja ka dhënë Abu Hurairës këtë porosi të parën prej këtyre 5 porosive të cilat do t'i numërojmë me radhë, e para që ti ruhesh harameve në qëfë se do të jesh a'bad an-nas, njeriu në adhurim më të madhë, ibadetxhia më i madhë. Nga se në qëfë se njeriu, kjo është porosi i kyqe për se cili prej njeve vlazët të ndërrujnë. Besimtar, ndërshë. Nga se në që se njeri u bën haram, zemra njeri u një losët. Pa mazë parasysh shfar haram e është taj. Ka të bëj me Allahun Gjelle Gjelaru hua, po ka të bëj me robët e Allahot e në krijesat e Allahun Gjelle Gjelaru. Andaj kur njeri u bën haram, nuk ka mundësi që ai edhe të bëhet haram, edhe të bëhet ibadetxhi dhe të bëhet njeri që adhuron Allahu xhalla xhelaluhu për shkak. Nga se harami të bëhet e gjunahut të mëkatit, të bëhet e haramit automatikisht, ashtu siç na ka treguar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, se njeriu kur e bën një mëkat dhe një gabim, nuk i të të fihi, nuk të të nësërda, i bëhat një pik e zez në zemën e ti. Edhe vazhdojnë, që se njeri vazhdojnë haram,
atëherë zemra ti vazhdon të nxihet derisa ajo të bëhet e zezë. Andaj dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na ka mësuar këtë porosi të tij që neve të ruhemi haramit, që në qëse ruhemi nga harami, qëse ruhemi nga veprat e liga, pa marë parasysh janë ato në hak me Allahu Gjelle Gjelalu, kundrejt Allahu Gjelle Gjelalu, apo edhe kundrejt njerëzit. Pa marë parasysh janë ato në raportin vertikal apo horizontal. Me Allahu apo me njerëzit, harami duhet të ikim dhe të ndalohemi dhe të lanim veprat të cilët Allahu Gjelle Vala me i ka ndalu. Në qo se vrem që Allahu Gjelle Gjelalu pastaj të na mundësoj të bëjmë veprat mira. Nga se nuk ka mundësi që njeri të vazhdo në haram, të bëj harame, edhe pastaj të bëj edhe të bëhat prej adhurimtar dhe të mdhenj, të bëhat prej ibadetgjim dhe të mdhenj. Për atyre njerëzve që adhurojnë Allahu Gjelle Gjelalu në shumë. Ska mundësi që njeri ju tjetë i kontuar dhe tjetë njeri i devatëshëm. Ska mundësi që njeri ju të vjerë dhe tjetë njeri i devatëshëm. Ska mundësi që njeri ju të vrajë dhe tjetë njeri i devatëshëm. Ska mundësi që njeri ju të pitë përdojnë alkohol, apo të përdojnë të hajë gjatët ndarume dhe tjetë njeri i devatëshëm. Nuk ka mundësi kjo punë. Andaj dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në ka porosit në porosin e parë prej këtyre 5 porosive që neve të ndalohemi, të ruhemi harameve në qëfë se dojmë të jemi njerëz të devotshëm, qëfë se dojmë të jemi njerëz të cilët e adhurojmë Allahu Gjelle Gjelaluhu, apo në qëfë se dojmë të jemi njerëz të më të devotshëm dhe adhurimtar më të ndajnë dhe Allahu Gjelle Gjelaluhu. Andaj, të marim këtë porosi ashtu si që e ka marë Abu Hurajra radi Allahu anhu. Të marim këtë porosi në mendjet tona, edhe të përcjellim në zemër edhe në shpirtrat tonë, që kur të ndëgjojmë për diçka që është haram, të largohemi prej saj. Të ikim prej saj që shkikë njeri u prej luanit. Ik prej haramit, Allah. Lej haramin se Allahu Gjelle Vala me lanjen tonë dhe nga me lanjen e haramin, Allahu Gjelle Gjelaluhu ka me dëdasht, dhe kjo është fillimi, lanja e harameve dhe ndalesave është fillimi i robit, pra fillimi i marrëdhënieve mes robit dhe Allahu Xhalla Xhelaluhu në mënyrën e sinqertë. Kjo është porosia e parë. Porosia e dytë, të cilën ia jep pejgamberi sallallahu alaihi wasallam Abu Hurairës radhiyallahu anhu, i thotë: "Wardha bima qasama Allahu lak takun aghna an-nas." Dhe kënaqu me atë që Allahu të ka dhanë, dhe të jesh njeri ju me i pasur. Subhanallah. Është, e sidomos, kjo porosi në ditet tonë është shumë vlerë, dhe të përsecim i prej neve e në njërë të veçantë. Nga se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, porosin e dytë, mas asaj të parës që të ruhet njeri u prej harameve në qofë se dëndë tjetë adhurimtar, e dyta të knaqesh me atë që Allahu të ka dhanë, do t'jesh njeri u më i pasur. Në ditët cilat jetojmë, shohim se njerëz janë në vazhdimësi të angazhuar rreth dunjas, janë në vazhdimësi interesi për dunjan është duke u rritë shumë e më shumë. Vrapimi mas në grumbullimit të pasuriz dhe të krenariz dhe të pushtetit e kështu me radhë është në vazhdimësi në rritje. Nga se, kur dhe vëtëshmëria bjen, atëherë interesi për dunja, interesimi për të mledh nga pasuria e dunjas shtohet. Mirë po, tek besimtari, duhet tjetë më ndryshë. Tek ai cili beson Allahu Gjelle Gjelalu dhe është i sinqert në besimin e tij, duhet tjetë prej atyre të cilët kënaqet me ato që Allahu Gjelle Gjelalu i ka dhënë. Dhe si mund të ndodhë kjo? Gjithë ne mund të thojmë lehtë këtë fjalë.
që të knaqem i madhë që Allahu Gjellë Gjellarë me ka thonë. Mirë po kjo vlasë të ndërruhë në fund, njeri të knaqet, në atë që Allahu Gjellë Gjellarë hu, ja ka thonë, për deri sa ai, nuk është i bindur, nuk është i bindur, se Allahu Gjellë Gjellarë hu, ndorën e ti ka qëtë shka. Dhe, për deri sa ai të interesohet dhe, për deri sa ai të ketë primare adhurimin dhe Allahu Gjellë Gjellarë. Nga se Allahu Gjellë Gjellarë hu, një hadith të si në banë ftes dhe në thëtë, jabë në Adem, o i birë Adem, të fërë dhe i badeti, përkushtoj i badetit tëmë, adhurimit tëmë, emle sotërët e rginën, të mbushi gjoksin me pasurim. Pra, adhurimin dhe Allahu Gjellë Gjellarë hu dhe të përkushtuarit me adhurim dhe Allahu Gjellë Gjellarë hu, është shkak që Allahu Gjellë Gjellarë hu të na i bëjt zemrat e qeta, të na i mbush ato me pasuri, të na i fisnikroj zemrat dhe të na i pastroj zemrat prej lidhshmëris se for dhe të madhe me dynjan. Andaj, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në këtë hadithin ko e transmeton nga Allahu Gjellë Gjellarë hu të fërrag le ibadeti, përkushtoj ibadetit tim, ta mbushi gjoksin me pasuri. Wa asub du fakrak dhe ta barandaloj për fni. Wa illem të fëal, e në qëse nuk e bërë një gjatë tiju, nuk mirësh me adhurim, nuk e adhurim Allahum Gjellë Gjellaluhu, nuk ke kohë me e falë namazin, nuk ke as kohë me agjeru Ramazanin, nuk ke as për adhurim, nuk ke kohë, atëherë, natyrisht se dënjaja të rritët për asyve, dhe Allahu Gjellë Gjellaru për shkak se ja këthen në robi shpinën adhurimit Allahu Gjellë Gjellaru, Allahu Gjellë Vala thot, fe illem të faal, me le atu jedej ke shumlen, o le pasu të fatër. Qëse ti nuk e bon një gjatë tijë, nuk i hipësh dhe nuk gjemë kohë të madhurosh mua, ti mbush i durët me punë dhe nuk të parantale për fëmijë. Kjo është, pra, ajo që ne nuk kemi mundësi të knaqemi, nuk kemi mundësi të knaqemi ma që Allahu Gjellë Gjellaru në e ka ndohë neve, për deri sa ne nuk e adhurojmë Allahu Gjellë Gjellaru. Andaj, shtoje një dozën e adhurimit, dhe të shihni se knasësia në zemra dhe në shpirtrat e juj dhe të rritët, sa ma shumë që të shtoni dozën e adhurimit në Allahu Gjellë Gjellaru, aq ma shumë dhe të shtohër knasësia dhe lumturia në zemrat dhe në shpirtrat tonë. Andaj, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në ka thonë në një hadith tjetër, që është ngjashëm me këtë hadithin kutsi, dhe dhe menkenet e dunja hamuhu, se kush e ka dunjan gajlet, farrak Allahu alaihi amrahu, Allahu jashke punë të tia dhe nuk je bjen, dhe ja vartënon zemrën e ti. Ja vartënon zemrën e ti, ja bën vartënin mundi njeri i vartën zemrën, nga se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot, el ghina ghina nëfs, pasuria është pasuria e shpirtit e zemrës. Kur të snikrohet shpirtit e zemrë, atëherë njeri ulihet rahat. Nga se shohim njerës në kohën tonë që kanë arritë në modhe, ndoshta edhe pasurit modhe një, për nuk e kanë zemrën e pasur dhe nuk janë të fisnikruar në zemrët e tyre. Andaj, për ata të cilet dynjan e kanë qëllim, atyre Allah është tua banë, nësa për ata të cilet të ratë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, wa men kanat el akhira në jetuhu, e kush e ka një jetë ahiretin, Allahu ja të banë punë të tija dhe ja banë pasurin në zemrën e ti. Dhe dynjoja ati, ku atët i dynja o hirahima, edhe dynjoja i vjetë ati me hatër ose me zorë, pa qarë ka me jarë nga unë Allahu Gjellë Gjellarë. Pra kjo ishte porosia e dytë, e pejgamberi sallallahu alaihi wasallam për Ebu Hurejrën radiallahu anhu, e cila vlejnë edhe për se cilin prej neve, dhe vlejnë për se cilin musliman dhe besimtar, të cilët kanë besu Allahum dhejnë në ditën, kur do të atakojmë Allahum Gjellë Gjellarë. Porosia të ratë për cilën, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, e porosit e Ebu Hurejrën është, wa ahsin ila gjari këtë kun mu'mina, edhe bani mirë, silu mirë, dhe banë mirë këshisë, bëhë është besimtarë.
Kjo është përdojnë e para ndryshe, e dyta ndryshe, pra përtran gjërat cilat kanë dëbojnë me Allahum Gjelle Gjelaruhu, mirë po, jo vetëm Allahum Gjelle Gjelaruhu, nëse përdojnë porosia e tretë, përdojnë në tokë me njerëzit. Po ahsin ila xhari dhe bani mirë peshqis, bëhesh besimtar. Si pas kësaj, porosia e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, kuptojmë se nuk ka mundësi që njeri të jetë besimtar të kun mu'mina, bëhesh mu'min. Nga se musliman ka shumë mirë, po besimtar mu'min ka më pak. Dhe në të pakt, andaj nuk ka mundësi njeri të jetë besimtar i mirë, përderi sa nuk është i mirë dhe me fqinjët, me pëshqinjët e ti. Kjo është porosia e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Dhe këtë ne duhet ta kuptojmë dhe ta marrim seriozisht. Andaj, kjo është temë mbeti dhe se cila prej këtyre 5 porosive janë tema mbeti. Mbirë po për qëse pejgamberit sallallahu alaihi wasallam e ka marrë dhe e ka dhamë për Ebu Hurajra radhiyallahu anhu dhe qëtu i ka kërku, atëherë edhe ne po i marrim shkurt me qëse këto se cila meritojnë tem dhe gjumon në veti dhe ligjeratët në veti. E para, e dyta, e treta, në cilën tham, se nuk ke mundësi, pra banu, banu i mirë me këshin, bahu i mirë me këshin dhe ban i mirë ati, bahesh besimtar. Andaj, e kundër të eksaj, ashtu si shne ka, paralemru pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, Wallahi la yu'min, Wallahi la yu'min, Wallahi la yu'min, triher pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë, nuk ka besu, nuk ka besu, nuk ka besu, vallahi është betu. Vallahi nuk ka besu, vallahi nuk ka besu, vallahi nuk ka besu, ka thënë men ja Rasulullah, kush është qaj që s'ka besu? Ka thënë, men la jam en gjaruhu bëvaj. Kush nuk është i sigurt prej, kush nuk është i sigurt për shia ti prej domit ti. Aj person, prej cilit për shia i ti nuk është i sigurt, aj nuk ka besu. Dhe të thrihet për nga meri sa Allah a.s. është betu dhe ka pobejnë Allah që në gjitha. Êshtë qashtë e madhe Allah të muslimë. Êshtë qashtë e serioze. Ka të bëjnë me imanin tonë, Allah më gjellë gjelaru. Andaj dhe për nga meri sa Allah a.s. Je ka dhanë e buhurere sa di Allah a.s. këtë përësi. E që është e gjanë dhe gjatë dhe është të mbeti mirë po. Ne vetëm ka që shkurt për e përësi. Se e kemë ashtu si që pejgamberi sallallahu aleyhi ve sellem ja ka dhanë fjalë gjithë përfshirë se Ebu Hurajrës radhiyallahu anhu. Pastaj porosia e katërt, të cilën pejgamberi sallallahu aleyhi ve sellem ja ka dhanë Ebu Hurajrës thotë: "Tu ahibba lin-nasi ma tuhibbu li nafsik, takun muslima." Edhe duaj o njerëzve ato që ja duash vetë vetes, bëhesh musliman. Muadosh njerëzve të mirë, gjërat cilat t'i adush vetë vetës, edhe njerëzve t'jerë në të është. Kjo është qashtë shumë rëndësishme. Nuk kemi mundësi t'jemi musliman të mirë për deri sa, dhe nuk kemi mundësi t'jemi musliman të plotë për deri sa nuk i adojmë njerëzve atë që i adojmë vetë vetës. Qëfëse t'i adon vetës imanin, tu jo dhe tjerë. Qëfëse t'i adon vetës pasurin, duaj o dhe tjerve. Qëse ti u adon vetës dijen, duaj o dhe tjerve. Qëse ti u adon vetës mirësit, pa marës farasysh shvarion ato, duaj o dhe tjerve. Se nuk ke mundësi t'jesh musliman një mirë, për deri sa t'ja adon të tjerve atë që adon vetë vetës. Andaj dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, dhe kjo është temë gjonë gjithashtu, pejgamberi një njerë për hadithëve thotë, që askush se ka imanin e plotë, për deri sa t'ja dënë vetë vetës, t'ja dënë të tjerëve, lovë vetë atë që ja dënë vetë vetës. Lajë me në mahalu, askush nuk e ka imanin e plotë, askush nuk ka besu prej juve në mjërë të plotë, për deri sa t'ja dënë njerëzë të tjerë, hatta e hibbe li akhihi ma e hibbe li nëfsi. Deri sa t'ja dënë lovë vetë atë që ja dënë vetë vetës. Mëndohën i vlazën në lërumë, me i pastru zemrat prej, me i pastru zemrat prej smirës, prej gjelozijës, prej hasedit. Mëndoni me i pastru zemrat në atë dërejgjë, në atë shkollë, sa që gjdo sen që i adon me vetës, mi adasht të mirë, mi adasht. Natyri se njeri gjallë e keqe nuk i adon me vetës.
Ja do vetëm gjërat e mira vetë vetës. Andaj si ja do vetë vetës gjërat e mira, duaj edhe të tjerëve, se kjo është prej porosive, prej porosive të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, dhe edhe tek porosia e pestë. Cina pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ja tha Abu Hurairës radhiyallahu anhu, këtij njeriu të madh, këtij shok të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, dhe i tha: ولا تكثر الضحك فان كثره الضحك تميت القلب اذا مسكش شوم مسكش توت كيش من شوم ستتشيشوري تا شوم تابدس زان تاميت زان كاش دي بوروسي بر جيت هاتا تسيلت اي كان مار دنيان vetem me kesh me bo hegar me bo shtos edhe me kalzubica nuk esh dunya ja ashtu vllazë dunya ja esh ma serioze se kaç andaj shohim njerëz cilët, e sidomos prej krijve cilët janë çfrenuar në këtë aspekt. Tan dita ju shkon duke u kesh me njëri tjetrin, tan dita ju shkon duke u hajgarë me njëri tjetrin. Jo pse. E kumë ta nuk them, nuk është Islami ai i cili e ka ndaluar të qeshëm dhe të bëjmë hajgarë. Mirë po. Jo ta bëjmë në atë mas sa që koha jonë të kalon vetëm qysh mi shtin njerëz me kesh. Qysh mi shtin njerëz mu kesh me mu me qitë fora dhe me bo hajgar ato. Nuk është djeta kjo. Nuk është qëllimi i jetës kjo. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam është qesh në rastë të caktume. Mirë po, jo, si kur që e kanë bo disa tri, ndoshtë edhe më të moqëm, nuk është me rëndësi që farë moqë e kanë ata, që në është dëmësi të kalojnë kohat e tyre duke u qesh me një tjetërin, duke kalzue barcoleta dhe kojdiune, gjëra të cilat ishin me kesh një tjetër. Andaj pejgamberi sallallahu alajhi wasallam e bohorerës atë Allahu anhu i thotë mos e shto shumë të qeshurit, mos kesh shumë se të qeshurit e shumë të abdesi zemrën. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam e kundër ta nuk do të duhet të kuptojmë vlazën në ndërrum, duhet të jemi edhe ekstremin tjetër mos të varem, që gjithmonë të jemi të morolur me muslimant, me vlazën, me këshin, me familjen, edhe kjo nuk është islamë. Nga se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në kanë mësuar të kundërtën që të busqeshin me njerëzit. Mirë po, ajo që është ndaluar që të qeshësh shumë dhe të marrësh jetën çdo ditë duke u qeshur dhe duke bërë hajgare me njëri tjetrin. Kjo është ndaluar, ndërsa të busqeshurit ka shirë vëllezërve tu, shokëve tu, peshive tu, familjes tënde, ashtu është përkundrazi, është sadakë dhe është lëmosh në është dhe për mirë, ashtu si shtatë të pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, të besu mu ka fi vëqhi e fi ka sadaka, edhe që të busqeshurit tëndë, në ftyrën e Allah tëndë është sadaka. Ndaj, busqeshurit, edhe të marim ta, mës të bëhami si disa të cilët më ndojë se është islam e që këtë, këtë të atakon, me i nëjnë mërojt në ti dhe me i kalzu se unë jam personalitet shumë i randë, se unë jam burë, edhe unë s'keshi kur, ja së banë qëtu, se ma burë se pejgamberi kërkush në të dunja së banë. Sallallahu alaihi wasallam. Kërkush në dunja ma burë se pejgamberi alaihi wasallam, asë së banë dhe asë s'ka më kanë dhe jeri në kjamet. Mirë për është qesh në sahabë të ti, është për qesh në shokë të ti, me familjen e ti, andaj edhe me, mos shkojmë në ekstremin të cilën pejgamberi ka ndalu, mirë po asë mos shkojmë në ekstremin tjetër që në vazhdimësi të jemi të mërolun me njerës, të i këshurim njerës në njërë, si me pas, si me të pas reha, për të në shorë a i ba, jo, ba, duhet në vazhdimësi të mundohemi të kultivojmë, busqeshen me vëzër tonë, mirë po të mundohemi të analim, ekstremin e kundërt, pra të qeshurit e shumët, e cila është bërë shkallë që në vdesit zemra tona. Kjo ishte pra, këto ishte ato 5 parosim të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. E lusë Allahu Gjellë Gjellaluhu që këto 5 parosim të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, të cilat mund të numërojmë pra në gishtat e dorës, ashtu si që i ka numëru pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Andaj, lusë Allahu Gjellë Gjellaluhu që ashtu si që ka marrë Abu Hurajra nga pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ti marrim edhe na dhe ato të mësojmë, të praktikojmë dhe pastaj të mësojmë njerëzve, ashtu si pejgamberi alayhisalatu wassalam i tha Abu Hurajrës, që të mësojmë dikujt tjetër, që ai pastaj punon me to. Wa qulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده
واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله. ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أحييتنا. اللهم لا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا، ولا مبلغ علمنا، ولا إلى النار مصيرنا. وأقم الصلاة، إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر، ولذكر الله أكبر، والله أعلم ما تصنعون.